Elhamdulillah, sip marin gusul, e para gjon njëti, lajmë duar tri herë, lajmë organin gjenital, pastaj marim aptes ashtu si që marim aptes për namaz. Muhammedi a.s. e vonon të larjen e këmbëve deri në fund të guslit. Më pas, hedhim ujë, lajmë kokën, e rëndësishme është që të lagim lëkurën e kokës. Më pas, anën e djathë të trupit, duke e lën ujin që të depërtoj në gjithë pjesët e trupit. Më pas, anën e majt të trupit, mos të harrojmë larjen e veshve, nën sjetulla, kërthizën dhe midis gishtrive të këmbës. E rëndësishme pra gusli është që të laget i gjithë trupit, të depërtojnë ujë në gjithë trupin. Allahu na boft që t'i kushtojmë rëndësi pastërtisë.